Është herët për të thënë se gjithmonë mund të ketë befasi, por ne dimë do të thotë skuadra që Ballkanit që është kampioni fuqi, drita, skuadër shumë mirë. Amalisheva nuk do fare nuk lënë mendja nuat, do të thotë skuadër shumë lart, Gjilani, Prishtina, këto janë skuadra të cilat a mendoj Suareka, ndoshta është viti i parë shumë vështirë, por më thonë se lëfton për kjeve tabelës. Ato di që shko shumë rrugë deri lart, por këto skuadra që i ka mendoj që janë skuadra të cilat mund të luftojnë deri fund për kjeve tabelës. Besoj që Tugagjini edhe përkundër jo rëzdote vetë mira, ka pas një loj shumë të mirë, të besoj që ka merituar lëma shumë pikë dhe është një ekip shumë cilësor. Normal që Lapi çdo vjet është të synime kryesor o për titull, po ashtu edhe këtë vjet, sepse kemi një skuadër mjaft cilësore.